pas suksesit të barometrit politik, ku me saktësi raportuam verdiktin e shqiptarve për zgjedhjet parlamentare 2021, rikthejmë zërin e tyre në barometri. Si po shkon ekonomia e vendit, si po e përballon shëndetësia krizën e COVID-19, punësimi, korrupsioni, politikanët, arsimi, me standard, besueshmëri dhe pandëshmëri. Barometri, çdo të enjte në orën 21, vetëm në ekranin e Euronews Albania.